Ndjekim materialin e përgatitur nga kolegu Abaz Krasniqi. Arkeologët e Institutit Arkeologjik të Kosovës pretendojnë se me gërmime që i kanë bërë në lokalitetin e Dresnikut në komunën e Klinës të kenë zbuluar një godinë publike apo një vila urbana me përmasa luksoze. Si pas udhëhecit të gërmimeve në këtë zonë, Masar Valla, monumenti i Dresnikut është i vetmi këtij lloji në Republikën e Kosovës. Këtu përpara kena një monument shumë të rëndësishëm, të jashtëzakonshëm, i cili për momentin është i vetëm në gjithë Republikën e Kosovës. Kena një godinë shoqërore publike, e cila në vetëm bën për momentin kena hapë 4 dhoma, 4 ambiente të hapura, cu ambienti më i madh, i cili përfshin ofër 290 metra katrore, sala hyrëse në monument, është e tëra me dyshime prej mozaikut. Duke nisën nga autorët antik të cilët nuk e kanë përmendur këtë municipun, kjo ka një rëndësi të veçantë sepse e kena zbuluar në aspektin arkeologjik dhe historikun e periudhës dardane, tani mui me njoft dhe jetën e atërshmë e cila o shvillu në periudhën e sundimit rumak. Këtu kena veçanta këti është edhe ajo se është i rujtun dhe se lëpni kohë të shkurt për restorimin dhe konservimin e saj. Këtë lokalitetin e të cilin kanë filluar gërmimet që nga viti 2012 e vizitoi edhe Ministri i Kulturës Memli Krasniqi. A i vlerësoj se Dresniku mund të jetë zbulimi më interesant arkeologjik i dekadave të fundit në Republikën e Kosovës. Gjetjet që kanë rrjedhur si rezultati punës që është bërë gjatë këti viti, janë me të vërtet në mbreslënse dhe nga informatat që unë ka marrë në vazhdimësi nga ekspertët dhe arkeologët Institutit Arkeologjik të Kosovës, delse kjo mund të jetë ndoshta zbulimi më interesant që është bërë Republikën e Kosovës për kësaj përket fushës arkeologjisë në disa dekada. Besoj se kur shihen vetë këto zbulime këto, e veçanërisht pjesët e mozaikut të jashtëzakonshëm, janë vetë pamjet që flasin më shumë se sa që ndoshta mund të shpjegojmë ne, por unë sot të dua të them edhe para bashkëpunëtorëve të mi edhe para zyrtarëve të trashëgimisë kulturore të Republikës Kosovës, por edhe në praninë e kryetarit të komunës se Ministria Kulturës këtë projekt që ka filluar vitin e kaluar do ta vazhdojë edhe në vitet e ardhshme duke i dhënë një prioritet meritor. Zbulimet e arkeologëve në lokalitetin e Dresnikut, sipas kryetarit të komunës së Klinës Sokol Bashota, kanë rëndësi të jashtëzakonshme. Tani jemi para një zbulimi arkeologjik i cili vërtet ka një domethënie shumë të madhe për tani me juve të Berlinën, por për këtë qytetërimin njerëzor, për arsye se tregohet qartë se këtu ka ekzistuar një vendbanim i lashtë dhe me një kulturë të mirëfillt të asaj kohe, që sot për komunën tonë dhe për gjithë qytetarët e Kosovës do të jetë një vend ku mendoj se do të vizituohet pas punës që do të bëhet aty. Edhe pse lokaliteti i Dresnikut ndodhet në një pronë private sipas drejtorit të Institutit Arkeologjik të Kosovës, një herit edhe menaxherit zyrtar të gërmimeve në Dresnik, Enver Regja, kjo nuk ka paraqitur ndonjë pengesë për zhvillimin e gërmimeve. Me pronar nuk kemi pas asnjë pakëjarsi, edhe këtu janë pjesërisht disa pjesëmarrësi kemi ftu. Besojmë që ligji ekziston, ligji ekzistues përveç ligjit trashëgimisë kulturore ekziston edhe ligji mbi shpronësimin, eksproprimin edhe ligjet që janë përcjellse të këtyne lokaliteteve që ne do të marrim mas me quajtë një lokalitet nacional, dhe më tonë në interesin nacional, edhe atëherë do të vazhdojmë edhe procedurat ligjore. Që kur për shambull me marrë një rrugë, është rruga, autorruga e kombit që ka vle ligji për shpronësimin edhe të tjera. Besoj që s'kemi me pas të lashe. Municipumi i Dresnikut mendohet të jetë ndërtuar gjatë shekullit të parë të erëson. Deri më tani në këtë godinë luksoze janë hapur 4 hapësira, dyshemeja të cilave është mbuluar me mozaik. Këtë mozaik në Dresnik e veçon përdorimi i figurave geometrike si dhe shumëllojshmëria e ngjyrave në të. Sipas arkeologëve të cilët janë të angazhuar për gërmimet në Dresnik, në shtator do të rifiloj faza tjetër e gërmimeve, nga të cilat ata presin të gjejnë më shumë argumente për jetën sociale, politike dhe zhvillimin ekonomik të Dardanisë. Është kjo në fakt